Duke parë situatën e krijuar nga koronavirusi në vend, edhe në arsimin universitar mësimi do të zhvillohet online. Rektori i Universitetit Fan Noli në Korçë bën me dije se Senati Akademik ka marrë vendimin prej ditës së sotme. Procesi mësimor do të zhvillohet online. Proces ky që do të mbështetet në një udhëzim që drejton pedagogët për mënyrën se si do të funksionojë kjo mësimdhënia. Kuptohet që në kushtet jashtëzakonshme aktuale që ka gjithë Shqipëria dhe gjithë bota, ne gjetëm një formë për të zhvilluar mësimin, naturisht jo në auditor, por i që quhet mësim online ose mësim në distancë, në e-learning që quhet, dhe Senati Akademik në mori dje vendimin me propozim të rektoratit që duke filluar që sot të filloj ky proces online deri sa të krijohen kushtet normale për zhvillimin e mësimit në auditor. Gjithashtu, ky proces mbështetet në një udhëzim që përgatiti rektorati, ku shpjegohen gjithë procedurat e zhvillimit normal të këtij procesi online. Mund t'ju them që ne kemi disa mundësi, edhe po i zbatojmë ato. Pedagogët tashmë kanë në gjithë adresat elektronike të studentëve, kanë krijuar grupet përkatës për dhënien e leksioneve dhe bashkëbisedimet që do zhvillohen gjatë kësaj periudhe të pacaktuar, ose s'ka një afat, dhe kjo do të bëjë që studentët tanë dhe pedagogët jenë të angazhuar plotësisht në mësimdhënien në këto platforma që ne i kemi tani, si që është Google Classroom, por edhe tjera, ndërkohë pritet që nga agjensitë ndryshme, si që është Rjeti Akademik Shqiptar, të ofrojë një platformë më moderne dhe më të lehtë për zhvillimin e mësimit online. Gjithë pedagogët si shtash janë të angazhuar, studentët janë shumë të interesuar për zhvillimin e mësimit, që ka bënd që ne të plotësojmë në afatet ose në kohën e dur edhe realizimin e programeve të lëndëve për këtë semestr. Mësimi online do të zhvillohet përmes faqes Google School dhe do të vijojë deri në stabilizimin e situatës, ku kur mësimi do të vijojë normalisht nëpër auditore.